Goca e në quna, kena maru e në këtë nërhyri kirurgikale. Qyre. I premtuam këti djalit që do ta bëjmë kështu. E përpunuam me kompjuter, me Photoshop, edhe kështu e kishte, kështu i tham, do ta bëjmë fundën. Shikoni pak që si ka dalë. Këtë i premtuam dhe këtë i realizuam. I ka dalë më bukur se sa ajo që i premtuam, apo jo, a?